të detajuara, tani do të realizojmë një lidhje direkte me gazetarin Valdet Ajazi, i cili ndodhet në Skënderaj. Vali, përshëndetje, cilat janë aktivitetet që janë zhvilluar sot dhe është bërë ende zbulimi i pllakës në fjalë? Atër përshëndetje Fjolla për ty dhe gjithë shikuesit e televizionit Kanal D, të cilët janë duke na ndjekur në këto moment. Atër si që dim që nga orët e shtë të mëngjesit në fakt kemi qëndruar në kompleksin Memorial Adem Jashari, ku pra që nga orët e shtë të mëngjesit vit der shtetror kanë bërë homazhe tek varri Adem Jashari dhe në tërsi në kompleksin e Adem Jasharit. Tashmë që këmi ndrua legacion, ashtu si që e the dhe te, në fakt jemi në lagjen Lani këto në Laush, ku pak para disa minutash në fakt është zbuluar edhe pllaka tek objekti që e kishte shërbyer si kuzhin ushtrinë shqiptare të Kosovës dhe si pikë e batalionit të parë të brigadës 112, ashtu siç e the edhe ti Arven Haliti. Ndërkohë që ndër aktivitetet më të shumta për ditën e sotme, pra për ditën e 28 nëntorit, është kjo si më kryesorja, ku vlen të cekët që pas pak po ashtu do të përurohet edhe shtatorja ose busti i mësuesit Halit Geci, i cili po ashtu në të njëjtën datë kishte mbetur i vrarë nga forcat serbe, e që sot vlen të cekët që është edhe ditëlindja e ushtrisë shqiptare e Kosovës, të cilët kishin dalur për herë të parë në skenë pas këtij akti, pra të vrarjes së Halit Gecit. Kështu që nga ky vend donë se me një raportim të pasakon me Reshe Shiu, dhe e dim që vendi Laushës është një vend malor, kështu që po mundohemi ju kru pak pamin, ndonë se storje ndoshta kështu të përgjithsuar doja sjellim në edicionin qendror të lajmeve, ku ne, për neve gjithashtu foli edhe kuzhinjerja e cila ka shërbyer ndoshta me vite të tëra në atë kohë, e tashmë që i ka 73 vite e kujton ndoshta me shumë e kujton shumë mirë, memoria saj ndoshta na tregoi të gjitha detajet sa i përket punës që e kanë realizuar. Po më ndodh që me këtë kamerëtimën t'ju kthej pak nga pamet dhe t'ju të shkoj deri tek pllakada e cila pra u zbulua sot, Fjolla. Atëherë, Fjolla, dhe në i gjithi ka qenë kjo objekt, pra që ka shërbyer për ushtrinë shqiptare të Kosovës, dhe që ka vlen të cekët që i pranishtëm ishte përveç kryetarit të komunës Fadinura, ishte edhe Hisnik Gucati me gjithë bashkë fshatarët e lagjës Lani e shumë e shumë të tjerë. Paka shumë, dita është duke u përshkuar me shumë aktivitete si në prekaz, si në komunën e Skënderajt, Fjolla, e thashtë edhe në fillim, po e rifeksoj edhe njëherë, që do mundohemi që se cilin aktivitet ta mundohim me ngjarje që shikuesit e televizionit dhjetë e ka mundësin që të ndjekin në edicionin qendror të lajmeve dhe në edicionet të tjera që i kemi në skemën programore në Kanal Dhjetë. Fjolla, në qovë se pun dëgjën? Po Vali, pa tjetër që shikuesit do kenë mundësi të ndjekin çdo lloj zhvillimi që do të ndodh në komunën e Skënderajt për ditën e 28 nëntorit. Të falenderoj shumë Vali për këtë lidhje direkte.